Në orët e hershme të mëngjesit, policia ndërmori aksion për arrestimin e 7 të dyshuarve, të cilët dyshohen se janë pjesëmarrës në organizatën terroriste. Gjatë bastisjes u prangosën 3 persona në lagjen Gazibab të Shkupit dhe një në Tetovë. Forcat e rendit thonë se të arrestuarit kanë qenë pjesëtarë të Shtetit Islamik dhe kanë marrë pjesë në luftra në Siri. Pas bastisjeve të shtëpive me urdhër të Gjykatës Themelore Shkupi 1, u arrestuan 4 persona. Një person është ende në kërkim, ndërsa për 2 persona ka informacione operative se ndodhen në territorin e Sirisë. Në kuadër të bastisjeve gjithashtu u gjetën një numër i madh provash. Bastisjet u kryen në orën e hershme të mëngjesit në 7 lokacione, prej të cilave 6 në Shkup dhe 1 në Tetovë. Me këtë rast janë gjetur edhe marrë kompjuter, 2 laptop, 19 telefona celular, 9 SIM kartela, 9 USB, maska mbrojtëse, pasaporta, si dhe një fanell me mbishkrim arab ku shkruan Shteti Islamik është i përjetshëm, dhe dokumente të tjera që do të jenë objekti i ekspertizës shtesë. Familjarët e të akuzuarve ankohen se policia ishte e dhunshme gjatë aksionit, madje disa prej tyre dyshojnë në motivin e gjithë këtij operacioni policor dhe shfaqjen e forcës që ata bën gjatë këtij aksioni. Por mbi të gjitha, janë të sigurt se do të jetë bërë një gabim për familjarët e tyre, që po dyshohen se kanë lidhje me Shtetin Islamik. I kanë maltratu fëmijët, i kanë një fëmijë 2 vjet, një fëmijë 1 vjet, si dhe një inçizojni, mend që janë të fol, mend që janë të nejt. Nuk e di, jena të çuditshme me këtë shtet, deri kështu kur ka me vazhdu, kështu nuk e di. Ne jemi këtu jetima, kurkush s'na ta mbrojt. Ç'është? 20 30 vjet i kemi bo, policia kur s'ka hartu vllem, kur s'ka pas probleme me ligjin. Një familje tjetër në Butel, ju arrestua dhëndri i shtëpisë. Ata ankohen se përse policia me të hyrë në shtëpinë e tyre nuk ua tregoi urdhrin e gjykatës për atë që dyshohen familjari i tyre. Hinën në mëngjes, nuk ka pas as flet arrest. Ka u thu non stop, ka punu për kafshatën e guës të mive, me konë që e kanë thirrë në polici, si shkon problem. Problemi është, kanë hinë në mëngjes sikur i shihni fëmijët, kanë thirrë dert, kanë torturu fëmijët. Kjo tragjedi. Në gusht të vitit të kaluar, 10 persona u arrestuan në aksionin policor antiterror Celula. Si rezultat, u ngritën 35 aktakuza për pjesëmarrje në lufta të huaja të shtetasve të Maqedonisë, që dyshohen se kanë luftuar në Siri, në krah të organizatave që konsiderohen si terroriste. Shumica prej të akuzuarve në këtë proces gjyqësor kanë pranuar fajin se kanë luftuar në Siri dhe kanë bërë marrëveshje lehtësuese me prokurorinë. Për të arrestuarit në operacionin Celula 2, Gjykata Themelore e Shkupit 1 ka shqiptuar masën e paraburgimit prej 30 ditësh. Të arrestuarit janë prej moshës 23 deri 38 vjet.